Kraha skenës gjigante me performancën e tyre artistët mbushën edhe zemrat. Në natën e dytë të Sunny Hill Festival të shtunën, ishte radha Lewis Capaldi të dëshmonte se muzika nuk ka nevojë për shumë zhurmë për të lënë gjurmë. Me një zë që prek dhe këngë që publiku i këndoi fjalë për fjalë, ai e shndërroi Prishtinën në një kor gjigant emocionesh natën e një gushtit. Veçti, edhe vëlla i ylli Dua Lipa, Gjini, unë gjitë për herë të parë në skenë për të performuar si DJ, nga këtu ky e ndezi atmosferën. Një moment simpatik gjatë performancës e pati edhe repartisti i njohur kosovar, Buta, ati gjatë kohës sa po këndonte në skenë afër i shkoi vajza e tij. Para publikut gjatë gjithë mbrëmjes dolën edhe artistë të tjerë, të tillë si Halfpint, Lucky, Lumi B, Ledri Vula, MC Kresha dhe Lyrical Sun. Sunny Hill tashmë nuk është vetëm festival, është pulsi i verës në Prishtinë dhe një dritare e madhe që reprezenton Kosovën para botës. Për disa net, muzika e kthen kryeqytetin në një skenë ndërkombëtare, ku takohen gjuhë të ndryshme, kultura dhe mira njerëz me të njëjtin ritëm zemre. Artistët me famë botërore, drita, emocione dhe energji që nuk ndalet, të gjitha bashkohen në këtë ngjarje që ka kaluar kufijtë një festivali të zakonshëm. Sunny Hill është dëshmia se një vend i vogël mund të krijojë ngjarje të mëdha, se Prishtina mund të bëhet adresë e emrave më të njohur të muzikës dhe se Kosova ka fuqinë të flasë me botën përmes artit.